francese. Pure. Perché c'è il media, ci sono i giornalisti francesi. Ci metteremo un po' di più perché deve tradurre lui. Saremo sbrigativi. Devo tradurre 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. sia la domanda sia la sua risposta. Si sente bene. Aspettiamo solo 2 Diverso minuti. il microfono. Fai minuti. Certo che ha messo le sedie perfette, l'acustica perfetta, ci manca solo la squadra. Seconds. Ah sì, cazzo, si è tirata su la... No, che aveva i capelli. Senti, è spento e acceso. Përshëndetje të gjithëve, faleminderit që keni ardhur në këtë konferencë zyrtare për shtyp në prag të ndeshjes Shqipëri-Francë, e cila zhvillohet nesër në orën 22:45. Jemi me kapitenin Hysaj dhe trajnerin Reja. Lutem fillojmë me pyetjet me kapitenin dhe më pas me trajnerin. Faleminderit. Alors, je vous salue tout le monde qui sont présents et on organise cette conférence de presse officielle au nom de la Fédération de football d'Albanie et on assiste ici avec la présence de l'entraîneur de l'équipe nationale, Monsieur Rea, et le capitaine de l'équipe albanaise, la représentation albanaise. Buongiorno a tutti, benvenuti nella conferenza stampa nella vigilia della partita Albania-Francia che si terrà domani alle 20:45. Sono presenti l'allenatore Edoardo Reja e il capitano della squadra il Seyit Hysaj. Prima le domande per il capitano. Pati problem, Deri, ka problem me mikrofoni, u fik mikrofoni. Oh, vieni qua, fai questo. Non so se... No. U fik mikrofoni. Vicino. Okay. Besoj që ne do him sikur kemi lanë ndeshjet e kaluara, jo si ndeshja Andorrës, sepse ishte një ndeshje që unë futëm me një nivel mental shumë poshtë, sepse u do të që të ishim pak më të egjër, më të egjër në fushë, me konvencion. Kështu që besoj që çunat e kemi kuptuar këtë gabim dhe tani ndeshjen me Francën do him me mentalitet tjetër. Alors, la demande a été posée par le journaliste de Panorama Sport, qui a dit est-ce qu'on a laissé à part, disons, l'amer résultat qu'on a fait contre Andorre, ou l'équipe albanaise va faire un jeu comme il a fait à Arena El Bassane. Alors le capitaine de l'équipe, M. Hysaj, qui répond, qu'il dit qu'avec l'équipe d'Andorre, on a joué avec une mentalité, mais nous pensons que nous allons jouer très fort contre les tricolores, contre les bleus à Tirana. Okay. Olsi Karagjozi, Radio Televizioni Shqiptar, Erced, ke qenë titullare dhe në atë sfidë që kemi luajtur në Marseille, sfida e fundit. Sa ka ndryshuar ajo skuadër, dim që disa elementi ka ajo Francë, por është një tjetër histori. Mendon se do të jetë më vështirë se atëherë apo do të jetë një ndeshje le të themi më lehtë, duke ditur që keni dalë nga objektivat? Sigurisht do jetë një ndeshje më vështirë, sepse Franca ka bërë një ekip të ri, ka shumë kampiona si Mbappé, Griezmann, ka Koman, ka shumë lojtar me emra të mëdha dhe me prestizh madh. Kështu që besoj që është një skuadër e re, kanë mosha të reja. Besoj që kanë krijuar një grup më të mirë se sa ajo që ishte në kualifikimet e kaluara. Dhe ne besoj që kemi ndryshuar pak lojën tonë, sepse siç e dim gjithë ato ishin një kualifikuese që luajtë më shumë me zemër
se sa me skema, kështu që tani kemi një objektiv tonë që të krijojmë një skuadër, një grup të mirë, siç kemi treguar dhe ndeshjet tani që bëmë me Turqinë. Alors, la demande de journaliste a été, Monsieur Hussein, vous avez été un titulaire de l'équipe nationale de l'Albanie. Qu'est-ce que vous pensez? Le match de demain sera plus difficile? Alors, la réponse du capitaine de l'équipe albanaise, il a dit, il confirme que c'est vraisemblablement, je peux dire que ça serait plus difficile parce que dans le tricolore, dans les bleus, ils ont rajeuni l'équipe. Il y a beaucoup de joueurs, de footballeurs qui sont très jeunes et qui sont des titulaires et qui sont très connus, comme je peux citer comme Coman, comme Griezmann. Et je veux confirmer que notre équipe, elle a changé. Elle a changé ce style du jeu et il fait des efforts, pas mal d'efforts pour créer un groupe et notre objectif est de jouer avec du cœur et avec un concept plus large. Po, pyetja radhës. Rozal Lika, koha jon. Elsi, a ju motivon me shumë fakti që nesër do jetë në stadium edhe Francesco Totti? Sepse përflitet që mund të kaloni te Roma. Unë besoj më shumë fakti që do në ndihmoj shumë tifozëria jonë, që do vinë nesër stadiumit dhe shikuam tani se dolëm 5 minuta jashtë duke pa çik stadiumin. Besoj që brarimat që do vinë nesër do na ndihmojnë me vërtet shumë për lojën. Pastaj që do jenë Francesco Totti ose lojtarët të Romës, thjesht më bën kënaqësi që do vinë na shohin nesër, që se do thotë që është një nder për ne që të vinë këto lojtarë të shohin nesër tonë. Por se fjalët që janë për Romën, unë për tani jam Napoli, mendoj që të rekuperoj vendin tem si titular dhe pastaj do shohim. Alors, qu'est-ce que vous pensez? Parce que demain va assister Francesco Totti, le grand footballeur de l'équipe de Roma. Qu'est-ce que vous pensez comme capitaine? Alors, jeudi, j'ai eu l'occasion de voir un peu en dehors du stade. J'ai vu les fans qui sont approchés du stade et ils sont très enthousiastes. Je suis optimiste qu'ils vont nous encourager demain dans le match. Mais je dois confirmer, je dois dire que nous sommes très honorés d'avoir la présence au stade de Francesco Totti, qui est un grand footballeur, qui a joué depuis une décennie, plus d'une décennie avec le club de Rome. Merci. Elsi, duke qenë se gara në këto kualifikuese në grupin ton ka përfunduar, Franca vjen si një skuadër e cila tashmë është në Europian. A prisni një dhuratë nga kampionët e botës për të ndeshje, edhe sepse kjo duhet jetë një fest për të gjithë ne shqiptarët, inaugurimi i stadiumit të ri dhe gjithçka, apo mendoni se duhet ja merrni me patjetër një rezultat pozitiv, duhet tregoni të egër, duhet keni dëshirën, gjithë ato elementë që munguan ndoshta ndaj atë? Mendoj që nuk besoj që kampion si është Franca me ato lojtarë që po bjen tani këtu në Shqipëri të vinë dhe të na falë pikë ose fitoren, se ne kemi pas stadiumin e ri. Unë siç e di edhe për veten time, profesionistat në çdo ndeshje si miqësore, si fitohet, ata janë gati gjithmonë për të marrë trepikshin, se besoj se vinë për të bërë një kalim këtu. Po sigurisht ne duhet të jemi më të fortë në fushë, me mentalitet më të fortë, sepse duhet ta kuptojmë që jemi një skuadër e fortë. Kemi treguar këto ndeshjet e kaluara që kemi një grup mirë, kemi një skuadër që dim të luajmë. Nuk është se jemi si dikur që kemi vrapuar nëpër fushë. Kështu që duhet thjesht ta kemi një konvencion në veten tonë, si gjithë çunat që jemi të fortë dhe mund të luajmë me të gjitha skuadrat. Jo, edhe pse është Franca, ne mund të luajmë sepse pam që Moldavia luajti kundër Francës, kishte edhe rastet e veta. Kështu që thjesht duhet jemi të qetë dhe ta kemi besim tek vetvetja që jemi të fortë. Alors, la demande, est-ce que, étant donné que la France est déjà qualifiée avec le match dans le groupe H, est-ce que vous attendez que l'équipe française va vous offrir un cadeau? Alors, je ne crois pas que les Bleus vont nous offrir un cadeau, parce que de mon expérience comme titulaire, que je joue avec des clubs étrangers en dehors de l'Albanie, je n'ai pas vu des équipes qui offrent des victoires. Ils jouent le même jeu. Nous devons jouer demain plus fort parce que nous sommes déjà, on a fait pas mal de progrès avec notre représentation. Nous sommes une équipe
qui joue avec une conception. Et on a vu aussi le match, la France contre Moldavie, que les Moldaves, ils ont bien joué. Ils ont aussi fait un score dès les premières minutes du match. Et nous pensons que demain, nous allons jouer bien. Klevisa? Klevisa Lenani, Fox News. Thatë pak më parë që në 2016 në luarit me zemër. Çfarë ka ndodhur? Tani skuadra nuk luan me zemër dhe dua të kujtoj edhe që pat filmin Triumf, si u ndihet ju rikthyen ato emocione. Çfarë nuk po shkon që nuk po përsëritet e njëjta gjë? Nuk është se nuk po shkon gjë mirë, ne me zemër luajm prapse prap, po tregoj që me ardhen e këtij trajnerit kemi arritur dhe të krijojmë një lojë tonë, një lojë që po na shkon mirë, kështu që zemrën e kemi gjithmonë se ne gjithë shqiptarët të keni. Pastaj filmi me të vërtetë më kujtoi ca çaste që unë ndoshta nuk i kam ndjer kur ishe mbrenda fushet, sepse me të vërtetë jashtë fushet po ta shikosh gjithë stadiumet ishin me të vërtetë kuq. S'kishte tifozë të tjerë dhe rastet me Serbinë, rastet janë gjëra që kur i përjeton të bëhet mish i kokër, kështu që ishte një ndjesi shumë e bukur ta përjetosh edhe një herë këtë udhtim që patëm banë. Alors, la demande de la journaliste de Fox News a été que vous avez dit qu'en 2016, vous avez joué avec du cœur. Qu'est-ce qu'il a changé? Alors, le capitaine de l'équipe, il dit que non, il n'a pas changé. Je dois vous dire, de confirmer qu'avec l'arrivée de l'entraîneur, M. Edi Araya, on a changé beaucoup dans la conception du jeu, la manière qu'on joue, et on est déjà vraiment une équipe qui va jouer avec du cœur et avec du courage demain. Merci. Bonjour. Je voulais savoir si le fait de jouer pour l'inauguration du stade contre les champions du monde était particulier et de savoir si ce que ce stade vous inspirait, si vous aviez pu un peu le reconnaître. De nouveau, s'il vous plaît, la demande. Je voulais savoir si jouer contre les champions du monde pour l'inauguration du stade était particulier, était un moment spécial, et savoir ce qu'ils pensaient du stade, tout simplement. Doja të thoja se nëse ndeshja që bëhet nesër është ndeshje domethënë që luhet me rastin edhe të inaugurimit të stadiumit. Mendoni se kjo do të jetë domethënë është një diçka, do të jetë një lojë e veçantë, do të jetë një ndeshje, një kompeticion i veçantë? Po, sigurisht do jetë një ndeshje veçantë sepse ky stadium besoj që se kemi pas ndonjëherë në ëndër ta kemi në Shqipëri. Kjo është një stadium për skuadra shumë të mëdha, për lojtarë shumë të mëdhenj. Kështu që do mundohemi që ta respektojmë këtë stadium. Nesër me një ndeshje të mirë ose si do në Zoti me një fitore. Alors certainement, parce que ça serait vraiment un jour très particulier, ce match qui sera disputé à l'occasion de l'inauguration de ce stade, parce qu'on n'a pas pu rêver d'avoir un stade avec ses qualités, avec toutes ces ambiances. Et nous allons faire un match pour justifier aussi cet investissement qui a été effectué. Pyetja e fundit për kapitenin nga Kristo Thoma. Kristo Thoma, Radio Televizionit Shqiptar, përshëndetje Elsi. A mund na shpjegosh shkurt këtë përzierjen e ndjenjave të qenit kapiten në një moment të tillë që do të thotë mbas asaj ndeshje me Andorrën përpara kampionëve të botës që një përgjegjësi është shtuar dhe një ankth ndoshta tek ju dhe si kapiten i parë në stadiumin e ri dhe si mund të transmetoni këto ndjenja tuaja tek pjesa tjetër e skuadrës nesër? Ndeshje me Andorrën ishte një ndeshje komplet që duhet ta harrojmë besoj, sepse ishte një moment që nuk duhet ta bëjmë atë gabim. Kemi folur dhe mbas ndeshjes për punën e si ndodhe jo barazim. Po si kapiten ndjes unë ndjem shumë mirë, ndjem gati të jap 120% për ndeshjen e nesërme, sepse me të vërtetë siç është stadiumi dhe çunat jashtë duke i pa në sy i shikon se sa ndjenja kanë për të luajtur nesër ose për të bërë maksimumin nesër. Unë thjesht duhet të them që duhet të jemi qetë, se me të vërtetë ne kemi pa ndeshjet e Francës, kemi pa ndeshjet tona, ne me të vërtetë mund të arrijmë bëjmë në gjatë bukur. Po të jemi të qetë, me mentalitetin e fortë që mos të kemi frikë të luajmë topin, mos kemi frikë nga kampionët e botës, sepse ne kemi pa veten tonë që po të jemi të qetë, kemi rastet tona që duhet të shfrytëzojmë dhe pastaj të shohim çfarë do kryejmë, po si kapiten thjesht i them të jemi të qetë në fushë dhe të bëjmë atë që dimë bëjmë më mirë. La demande comment vous sentez comme capitaine de l'équipe nationale albanaise. Qu'est-ce que vous pensez? Alors je dois dire que
nous devons oublier le match qu'on a fait, le match nul qu'on a fait contre Andorre. Et personnellement, comme capitaine, je me sens très serein. Et nécessairement, il faut être serein. Je vais donner 120% de mes capacités comme joueur, comme footballeur. Parce que nous devons, de nouveau, je renouvelle nos grands désirs qu'il faut justifier envers nos femmes avec un match. C'est vraiment que nous allons jouer contre le champion du monde, qui est l'équipe des Bleus, l'équipe des tricolores. Mais on peut, le football c'est le football, le jeu c'est le jeu, et nous allons utiliser, exploiter les occasions de jouer dans ce match. Albana Beko, pyetje për trajnerin. Fillojmë me pyetje për trajnerin e reja. Duke qenë se kjo është ndeshja e kthimit me Francën dhe ne nxorëm disa, për shembull Roshi, do të vinë ndryshe? Gli schemi che userà contro i campioni del mondo sicuramente che non saranno gli stessi e cosa può dirci per le sue indicazioni tattiche per la posizione di alcuni giocatori in campo, per esempio come Roshi che gioca in una posizione non sua naturale. Cosa può dirci su questo? Ma non penso, intanto buonasera a tutti, non penso che le situazioni tattiche siano determinanti. Sono determinanti gli interpreti, perché i giocatori diventano determinanti. E pertanto il fatto della posizione di Rossi è un giocatore che gioca sulla fascia e noi giocando come giochiamo gioca sempre sulla fascia o sulla destra o sulla sinistra. Pertanto dal punto di vista tattico noi abbiamo un concetto, abbiamo un modo di giocare, abbiamo un modo di scendere in campo che sappiamo perfettamente dove la Francia ci può mettere in difficoltà e sotto questo punto di vista abbiamo lavorato in questi 2 giorni dopo la partita dell'Andorra considerando anche i valori di questa squadra, pertanto cerchiamo anche di essere molto attenti sul piano difensivo, però è una squadra, la Francia, che può anche concedere, bisogna stare molto pronti a sfruttare tutte le opportunità che ci concederanno. E sotto questo punto di vista abbiamo delle qualità per poter mettere in difficoltà anche la Francia. Alors, moi je pense que les situations tactiques dans le jeu ne sont pas déterminantes. Alors déterminants, moi je pense personnellement que sont les interprètes. Et les interprètes sont les joueurs, sont les footballeurs. Tenant compte des valeurs, des qualités de l'équipe tricolore, des Bleus, nous serons demain être très attentifs. Mais en même temps, nous allons profiter des opportunités avec nos joueurs, qu'il y a des footballeurs qui sont des footballeurs qui ont pas mal d'expérience et ont des qualités. Nuk mendoj se predispozizioni taktik është gjë më e rëndësishme që ka në futboll, janë protagonistët, ata që interpretojnë rolin, ata që vendosin fatin e një ndeshje. Si për shembull Roshi është një lojtar krahu dhe mënyra se si ne luajmë, ai luan gjithmonë në krah, si nga krahu majt, si nga krahu djath. Pra, për atë nuk është një diçka jo e natyrshme ai pozicion. Ne kemi një mënyrë tonën se si luajmë, e dim që me këtë lloj mënyre i kemi shanset tona kundër çfarëdo lloji kundërshtari edhe kundër Francës. Dim se ku Franca mund të na vëjnë në vështirësi, por dim edhe se ku mund të vendosim ne në vështirësi kundërshtarin. Duhet të tregohemi të vëmendshëm në fazën e mbrojtjes dhe të jemi të gatshëm të shfrytëzojmë çfarëdo lloj rasti minimal që do na ofrohet në fushën e lojës. Anton. Përshëndetje, Anton Cicani, Telesport. Pyetje për trajnerin e reja. Duke qenë se trajneri Deschamps e ka nisur karrierën në një skuadër të madhe nga Serie B të Juventusi dhe ju keni qenë te Napoli gjatë asaj periudhe, a keni pak peng për faktin se ndoshta mund të kishit marrë një ekip kombëtar më herët, duke qenë se kolegu juaj Deschamps te Franca po bën një punë shkëlqyer dhe duke parë punën që ju keni bërë te Shqipëria gjatë asaj kohe, a mendoni se duhet ta kishit nisur karrierën më herët për një ekip kombëtar? Étant donné que demain, on va assister avec l'entraîneur Deschamps, qui a pas mal d'expérience, qui a gagné beaucoup de compétitions. Et monsieur l'entraîneur est derrière, vous étiez l'entraîneur à Napoli,
entre-temps que Deschamps il était en Italie au championnat. Est-ce que vous pensez que vous pouvez commencer un peu d'avance d'être un entraîneur de l'équipe nationale? Mister, il suo avversario di domani sera, Didier Deschamps, ha iniziato la sua carriera nella Juve, l'ha preso nella Serie B, dove lei nel frattempo ha guidato il Napoli nella storica promozione. Ha qualche rimorso riguardo all'arrivo alla guida di una nazionale così tardi? Perché vedendo Deschamps, che ha preso la Francia un po' più prima e ha fatto un ottimo lavoro, pensa che lei poteva fare bene anche in una nazionale, diciamo, di un altro valore più grande dell'Albania? Intanto i complimenti a Didier, che è campione mondiale, chiaramente, che è stato votato come il miglior allenatore a livello internazionale. Per quanto riguarda la carriera di Deschamps la conosciamo un po' tutti, mentre io ho lavorato nelle squadre di club, io andavo dove c'era la richiesta, probabilmente la richiesta di allenare la nazionale è arrivata un po' tardi, ma era già un po' di tempo che volevo terminare la mia esperienza con le squadre di club, perché c'è un impegno particolarmente gravoso durante la settimana, mentre la nazionale c'è grandissima responsabilità perché c'è una nazione che si aspetta sempre dei risultati. Nella squadra di club è un'altra cosa, c'è un impegno costante, qui è un impegno dilazionato un po' nel tempo. E difatti, parlando anche con Didier quando ci siamo trovati in Francia, ha detto che lui è molto contento del lavoro che sta facendo ed è meno stressato rispetto a quando allenava la Juventus, perché lì ci sono ogni settimana obblighi e devi vincere sempre, anche con la nazionale chiaramente, però è un rapporto completamente diverso con i media, che cambia sicuramente sotto un punto di vista dello stress. Lo stress allenare le squadre di calcio è uno stress molto forte. Alors, je dois dire qu'on connaît, tout le monde connaît les valeurs. Didier Deschamps, c'est un grand entraîneur. Moi, j'étais entraîneur dans un club, et ça change d'être l'entraîneur d'un club et d'être l'entraîneur d'une équipe nationale. Mais j'ai été très engagé, même avec les clubs, et je suis très content. La demande qu'on a dit, on est arrivé un peu, la demande là, un peu tard. Non, je dois dire que j'ai fait ça comme entraîneur d'une équipe nationale avec grande responsabilité. Et quand j'ai eu l'occasion de parler avec Didier, il me disait que ça change un peu l'environnement. Donc, jouer pour les clubs et jouer pour l'équipe nationale, parce que ça change le rapport avec le média. Mais il est content même de travail que j'ai fait avec l'équipe nationale de l'Albanie, que c'est vraiment une grande responsabilité comme entraîneur de l'équipe nationale. Merci. Ecco, vorrei fare una parentesi, mi dispiace molto di non essere venuto prima, diciamo, no? Nel senso che avevo tutto il tempo per preparare la squadra, fare le partite amichevoli e dopo eventualmente iniziare il percorso dell'Europa, ma questo non è stato perché ho preso la squadra in corsa e allora qualche difficoltà iniziali ci sono state, però stiamo avendo dei buoni risultati per adesso, non massimali ancora, perché questa è una squadra che deve migliorare molto ancora. Alors, je dois dire que je regrette beaucoup que je ne suis pas venu à temps avec l'équipe de l'Albanie, parce que je suis l'entraîneur en cours de l'équipe nationale albanaise, parce que je dois confirmer qu'il y a beaucoup de choses pour améliorer, beaucoup avec lui. Et pour ça, je suis optimiste. Në radhë parë, doja t'i bëja komplimentet e mia trajnerit Deschamps, i cili është kampion bote dhe ka fituar edhe titullin personal si trajneri më i mirë. Unë kam punuar shumë në karrierën time në për klube të ndryshme në Itali. Normalisht është një lloj pune tjetër, një lloj impenjimi tjetër, çdo javë kërkohet një lloj impenjimi ndryshe edhe në raport me mediat, që është diçka shumë stresuese. Në një ekip kombëtar është pak më ndryshe. Takimet janë më të rralla, të le kohë që të rekuperosh, të le kohë që të bësh zgjedhjet e tua, pra është një përgjegjësi shumë e madhe sepse si seleksionator përgjegjësia mbi lojtarët e zgjedhur bie tërësisht mbi trajnerin.
fola me Deschampin kur u takuam në Francë dhe më tha që ishte i kënaqur për punën që ka bërë me kombëtaren e tij dhe që stresi nuk ishte i njëjti si të punosh tek Juventusi kur kërkesa e llogarisë për rezultatet është në një nivel shumë të lartë. Kemi një lloj impenjimi ndryshe tani. Dua të shtoj që më vjen keq që nuk erdha më përpara të drejtoja Shqipërinë, të kisha mundësi të njihja pak më mirë ekipin, ta stërvisja pak më shumë dhe që të krijonim një ekip akoma më të përgatitur për të përballuar këtë grup që rezultoi i vështirë, mund të kishim marrë rezultate më të mira nëse do kisha pak më shumë kohë dispozicion. Për të ardhmen premtoj që do kemi rezultate më të mira sepse kjo është një skuadër që ka akoma vend për përmirësim. Bonjour, une question en français, Antoine Maignan de l'agence France Presse. Simplement pour savoir si vous aviez des joueurs incertains ou des joueurs blessés ces derniers jours depuis le match contre Andorre, ou si tout le groupe était disponible. Et une question un peu parallèle à celle-là, est-ce que c'était un choix de laisser quelques titulaires habituels sur le banc contre Andorre pour les préserver en vue de ce match contre la France? Nëse nuk e di, domethënë, nëse keni ndonjë lojtar të cilin mund të jetë i plagosur, domethënë që nuk është i lënduar, dhe nëse do të leni nga titularët, do të keni lojtarë në rezervë që do t'i leni në bankinën e çfarë si mendoni, domethënë. Mister, contro la Francia ha dei giocatori non disponibili oppure infortunati rispetto anche alla partita contro l'Andorra, com'è la sua rosa in questo momento e se ha qualche mancanza? Va bene, le mancanze ci sono, abbiamo diciamo così 4 indisponibili, dove c'è Cicalecci che ha dei problemi dal punto di vista muscolare, lo stesso Brasci che non ha potuto far fronte a questa convocazione, e anche Ciacca aveva qualche problema a livello muscolare, insomma qualche problema l'abbiamo, però quelli che ci sono chiaramente sono giocatori, io l'ho detto già in altre circostanze, che abbiamo una rosa che più o meno si bilanciano i valori, pertanto quelli che scenderanno domani in campo saranno sicuramente all'altezza del compito, che benissimo sappiamo bene che il compito è difficile, contro la Francia sono campioni del mondo, sono giocatori che sul panorama calcistico internazionale sono forti, questo lo sappiamo, però non sempre il forte vince. Noi bisogna usare, come si diceva prima, il cuore sì, ma non solo il cuore, bisogna usare la testa, bisogna essere molto capaci anche dal punto di vista tattico, perché bisogna avere intelligenza quando affronti questi campioni. E sotto questo punto di vista abbiamo preparato la partita in tal senso, però poi auguriamoci che quello che abbiamo preparato di vederlo in campo. Non sempre succede, domani mi auguro col nuovo stadio di far vedere un'Albania veramente motivata e che possa giocare anche bene, sempre se la Francia ce lo permetterà. Alors, il y a des manquances. Il y a des manquances. Je peux dire qu'il y a 4 footballeurs, 4 joueurs qui ne joueront. Mais je dois confirmer que moi, tous les autres joueurs, ils sont à l'auteur de leur devoir. Et moi, comme l'entraîneur, je souhaite que demain, les footballeurs doivent justifier le match contre le champion du monde, contre la France, qui se joue avec l'occasion de l'inauguration de ce stade, de ce nouveau stade. Et je suis convaincu qu'ils vont justifier leur devoir par rapport à cette compétition que nous la considérons très importante. Mungesa kemi është e vërtet, mungon Cikalleshi, një mungesë rëndësishme, Brashi dhe Xhaka që kanë pasur dëmtime muskulore, por e kam përsëritur edhe herë të tjera. Ky kontingjent lojtarësh na mundëson që të kemi lojtarë të njëjtit nivel, kemi zgjedhje, kemi alternativa shumë të vlefshme për të zvendësuar çdo lojtar që mund të jetë i dëmtuar. Ata që do të zbresin në fushën e lojës nesër do të jenë më së të përgatitur për ta përballuar ndeshjen në më të mirën e mundshme.
Franca dihet është një ekip shumë i fortë, është kampion bote, por nuk janë invulnerabël, pra nuk janë të pathyeshëm. Ne do provojmë, jemi stërvitur me dedikim, kemi bërë strategjinë tonë, planin tonë. Shpresoj që nesër ta shikoj të aplikuar në fushën e lojës planin edhe atë që kemi përgatitur në stërvitje. Pyetja e fundit, Olci. Olci Tujani, Panorama Sport. Minister, lat pik në shtëpi me një skuadër që për 9 ndeshjesh nuk shënonte në transfer. Pse duhet besojnë tifozët që nesër Shqipëria mund të ndalë Francën? Alors, Mister, on a eu un match nul. On a eu un match nul dans un transfert avec l'équipe de Moldove. Pourquoi vous pensez que demain nous allons partager un bon match et avoir un bon résultat contre le champion du monde che è l'équipe de France? Mister, abbiamo perso dei punti preziosi contro una squadra che non segnava da tempo in trasferta. Perché gli albanesi devono credere, devono pensare che domani contro la Francia avremo un risultato molto positivo. Quando si scende in campo bisogna sempre pensare di andare a vincere la partita contro qualsiasi avversario, perché sennò è meglio anche non andare in campo. Questo è sicuramente pacifico, però con l'Andorra ne abbiamo già parlato, abbiamo sbagliato non tanto in fase offensiva quanto in fase difensiva, lì abbiamo commesso degli errori. Lui ha detto è meglio dimenticare l'Andorra, anch'io sono d'accordo su questo, però si dimentica e si pensa alla Francia, però bisogna sempre avere attenzione in queste situazioni quando capitano, non che si può dimenticare leggermente, perché una partita come quella l'Andorra non segnava da 9 anni fuori casa, noi ci ha fatto 2 gol e questo ci deve far meditare, ci deve far pensare. Evidentemente qualche problema c'è stato, ma non tanto dal punto di vista delle qualità, delle caratteristiche, ma soprattutto dal punto di vista mentale. Questo deve stare sempre presente quando ci sarà in futuro da affrontare questo tipo di squadre. E allora questo deve essere sempre presente. Con la Francia gli stimoli ci sono, chiaramente è normale che la partita cercheremo di farla, considerando anche il valore di questa squadra. E intanto la Francia non si chiude come si è chiusa l'Andorra, perché proporrà anche gioco offensivo. A noi il compito di difenderci bene con intelligenza e di provare anche a trovare le nostre soluzioni per sfruttare le nostre caratteristiche. Questa è la partita, anche dal punto di vista tattico l'abbiamo preparata, però chiaramente loro hanno dei giocatori che ti possono inventare la giocata da un momento all'altro, questo sarà difficile, però noi il compito di stare molto ma molto attenti e usare soprattutto la testa in certi momenti della gara. Alors, je dois dire que c'est vraiment qu'on doit oublier le match nul qu'on a fait contre Moldavie, mais en oubliant, on médite pour le match de demain, on médite pour le match contre France. Et nous avons préparé le match parce que je dis que l'équipe de Moldavie, il y avait 9 ans qu'ils n'avaient pas buté à l'extérieur, en transfert, après 9 ans. Et il faut préparer parce que je dois dire, comme l'entraîneur, qu'on a fait des erreurs. Et les erreurs qu'on a fait avec le match de Moldavie, c'était des erreurs dans la défense. Mais contre l'équipe de France, il faut bien méditer, il faut bien jouer parce qu'ils ont des titulaires, ils ont des grands joueurs avec des grandes qualités. Ne hymë në fushën e lojës çdo ndeshje për të fituar dhe për të marrë maksimumin. Kundër Andorrës e tham, gabuam, ishte një gabim më shumë psikologjik, nuk ishim gati nga ana psikologjike dhe humbëm përveç se humbëm shumë raste, pësuam 2 gola të evitueshëm. Elsi tha që duhet ta harrojmë atë ndeshje. Duhet ta harrojmë, por jo pa nxjerrë leksione nga ajo ndeshje. Duhet mendojmë tani për Francën. Andorra është e vërtet nuk shënonte prej 9 vjetësh në transfert dhe kurse neve na shënoi 2 gola që thash mund të ishin të evitueshëm. Jemi të përgatitur psikologjikisht dhe do luajmë kundër Francës që nuk mbyllet në mbrojtje si Andorra. Pra na lejon të dalim në lojën tonë dhe disa raste do t'i kemi edhe ne. Shpresoj që të jemi nesër psikologjikisht gati për të shënuar ato raste që do na vinë. Mirë pafshim. Alors je vous remercie. Au revoir.